64. 64. 64 e 4. 60 e 4. Negation 1. Mohore 1. Mohore 1. Mohore 1. I don't understand the word. Nuk e kuptoj fjalën. Nuk e kuptoj fjalën. Nuk e kuptoj fjalën. I don't understand the sentence. Nuk e kuptoj fjalin. Nuk e kuptoj fjalin. Nuk e kuptoj fjalin. I don't understand the meaning. Nuk e kuptoj kuptimin. Nuk e kuptoj kuptimin. Nuk e kuptoj kuptimin. The teacher. Mësuesi. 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 Do you understand the teacher? E kupton mësuesin? A e kuptoni mësuesin? A e kuptoni mësuesin? Yes, I understand him well. Po, e kuptoj mirë. Po, e kuptoj mirë. Po, e kuptoj mirë. The teacher? Mësuesja. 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 Do you understand the teacher? A e kuptoni mësuesin? A e kuptoni mësuesin? A e kuptoni mësuesin? Yes, I understand her well. Po, e kuptoj mirë. Po, e kuptoj mirë. Po, e kuptoj mirë. The people? Njerëzit. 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 Do you understand the people? A e kuptoni njerëzit? A i kuptoni njerëzit? A i kuptoni njerëzit? No, I don't understand them so well. Jo, nuk e kuptoj dhe aq mirë. Jo, nuk e kuptoj dhe aq mirë. Jo, nuk e kuptoj dhe aq mirë. The girlfriend. Shoqja. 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 Do you have a girlfriend? A ke shoqja? A ke shoqja? A ke shoqja? Yes, I do. Po. Kam. Po. Kam. Po. Kam. The daughter? E bia. Vajsa. Bia. E bia or vajsa. Do you have a daughter? A keni vajs? A keni vajsa? A keni vajsa? No, I don't. Jo. Skam. Jo. Skam. Jo, skam.